duhet i them sot Partisë Demokratike ka gjithmonë kohë për të hequr dorë nga kjo marrëzi, nga kjo pavesi, nga kjo poshtërsi, nga kjo armiqësi e shpallur me policinë e shtetit. Lëreni policinë e shtetit të bëjë detyrën dhe vazhdoni merruni sa të doni me qeverinë, me ministrin po të doni, me mua edhe po se o thash unë do merreni se punë tjetër s'keni, por policinë e shtetit lëreni t'i shërbej vendit, t'i shërbej njerëzve, dhe nëse s'keni asnjë ide, asnjë sugjerim, asnjë fije mendje në kokë për ndihmuar që puna e policisë së shtetit bëhet më mirë, minimalisht qepeni gojën, sepse rezultatet e policisë së shtetit janë në sytë të gjithëve. Lufta e policisë së shtetit me krimin, me drogën, me trafiqet të gjitha llojeve dhe për qytetarin është sot siç nuk ka qenë kurrë ndonjëherë më parë. Edhe më e mirë do bëhet policia e shtetit,